Të dashur miq, përshëndetje. Takohemi sot në ciklin e programeve Rruga, pjesë e shërbesës së Dr. Michael Youssef. Jeta e secilit prej nesh ngjan një udhëtimi. Të gjithë ne jemi në kërkim të rrugës së jetës, e bëjmë të pamundurën që ajo të jetë e qartë dhe pa pengesa. Ndodh që e arrijmë, ndodh që nuk e arrijmë dot. Shpesh na duhet të kthehemi mbrapsht dhe t'ja nisim nga e para. Tek letra e Hebrejve, kapitulli 12 dhe vargu 1 thuhet: Le të rendim me durim në rrugën që është përpara nesh. Nëse studiojmë me vëmendje jetët e heronjve të Biblës, do të zbulojmë se ata nuk e lanë zhgënjimin apo çfarë do lloj eksperience negative që të prishte imazhin fitimtar që kishin për veten. Shumë njerëz të famshëm sot janë përballur me të njëjtën situatë. Perandori Ferdinand i tha Mozartit se opera e tij Martesa e Figaros ishte temas e zhurmshme. Mësuesi i tha Einsteinit se kurrë nuk do të kishte sukses në jetë. Abraham Lincoln ka dështuar në shumë iniciativa para se të bëhej njeriu i madh. Secili prej tyre refuzoi të kufizohej nga opinioni të tjerëve për ta dhe vazhdoi të ecte në rrugën e jetës së tij. Në ciklin ton të programeve Rruga do të vazhdojmë të flasim edhe për 11 emisione të tjera për Abrahamin. Mësimi do të vazhdojë të jetë një frazë në anglisht dhe tjetra në shqip. Kjo t'ju jap mundësinë jo vetëm që t'i përgjigjeni pyetjeve mbi udhëtimin e jetës, por edhe të mësoni të shpreheni më mirë në anglisht. Në qendër të programit tonë në 15 emisionet e para do të jetë jeta e Abrahamit. Ne do të ndjekim udhëtimin e jetës së tij, do të shohim anët e tij pozitive dhe ato negative, fitoret dhe dështimet, sfidat dhe përpjekjet e tij. Sot do të shohim se kur Perëndia ju premton diçka, ajo është e garantuar. Nuk keni pse të ngriheni për të kërkuar të drejtat tuaja, sepse ato janë të garantuara. Nuk keni pse grindeni apo ziheni për to. Nuk keni pse shqetësoheni për kohën që shkon apo për rezultatet e momentit. Perëndia është garant për premtimin që ju ka bërë. Nëse ju ka dhënë fjalën, ai do ta mbajë. Asgjë nuk mund ta vidhte dot atë që do të jepte Perëndia Abrahamit. Ky do të jetë edhe thelbi i programit ton për ditën e sotme. Sërish do të shohim një krahasim të Abrahamit me Lotin, nipin e tij. Loti ishte njëri i gatshëm për të sakrifikuar parimet e tij për të zotëruar pasuri. Ai ishte i gatshëm të sakrifikonte dashurinë për lakmin. Do të shohim sot se sa e rëndësishme është që të mos familiarizohemi me imedisë të dobët e të mbushur me mëkat, sepse me shumë mundësi, ndërsa mendojmë se mund ta ndryshojmë vetë duke u përshtatur me të. Miq, jam e bindur se programi ynë i sotëm do të jetë shumë i vlefshëm për secilin prej jush. Ndaj do t'ju ftoja të ndiqni Dr. Youssef. Dëgjim të këndshëm. Welcome our listening friends. Mirë se vini dëgjues të dashur. We are glad you tuned in to listen to this program today. Jemi të kënaqur që po na ndiqni në programin e sotëm. If you were listening to our last broadcast, you remember that I made you a promise. Nëse na keni ndjekur gjatë programit kaluar, do të kujtoni se ju premtova diçka. And that is to tell you what Jesus said about selfish ambition. Që do t'ju tregoja se çfarë tha Jezusi për ambicjet egoiste. First, let me remind you that we are in the midst of series of messages from the life of Abraham. Së pari më lejoni t'ju kujtoj se jemi në mes të serive që flasin për jetën e Abrahamit. And we saw a contrast between Abraham's contentment and Lot's greed. Dhe pam ndryshimin midis Abrahamit të kënaqur dhe Lotit lakmitar. Because division and quarrel can begin in the heart. Sepse ndarjet dhe grindjet fillojnë në zemër. The Bible tells us to guard our hearts from selfish ambition. Biblia na mëson të ruajmë zemrat tona nga ambicjet egoiste. To guard our hearts from jealousy and envy. Të ruajmë zemrat nga xhelozia dhe zilia. To guard our hearts against the desire to dominate or cause division. Të ruajmë zemrat nga dëshira për të sunduar apo për të shkaktuar ndarje. No wonder Jesus told his disciples that there was a new commandment he was giving to them, and it was to love one another. Nuk është e çuditshme që Jezusi u foli dishepujve të tij për një urdhërim të ri, që ta donin njëri tjetrin. By this, he said, all men will know that you are my disciples. Me anë të kësaj, tha ai, të gjithë do t'ju njohin që jeni dishepujt e mi. By what?
Si do t'ju njohin ata? By quarreling with one another? Duke u zënë me njëri tjetrin? By forcing their opinion on the other? Duke imponuar opinionin tuaj të tjerëve? By demanding your own way? Duke kërkuar që gjithçka të bëhet siç doni ju? By bringing attention to yourself? Duke tërhequr vëmendjen tek vetja? No, no, no. Jo, jo, jo. The world will only know that you are my disciples by loving one another. Bota do t'ju njohë që jeni dishepujt e mi për shkak të dashurisë për njëri tjetrin. Unloving behavior turns people off from the Christian faith. Të sjellurit pa dashuri shuan tek njerëzit besimin e krishterë. It was said of the early church, with all of their problems, see how they love one another. Kjo i është thënë kishës së hershme me gjithë problemet e saj. Shikoni si e duan njëri tjetrin. In Lot's heart, there had been a building of resentment and selfish ambitions. Në zemrën e Lotit ishin ngritur muret e fyerjes dhe ambicjes egoiste. That building up was fueled when his farmers and Abraham's farmers had a dispute. Kjo ndërtesë u mbush kur fermerët e tij dhe ata të Abrahamit patën një debat mes tyre. And the explosion took place. Dhe shpërthimi ndodhi. No wonder the Apostle Paul told the Philippians, do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Nuk është çudi që apostulli Pali tha Filipianëve, mos bëni asgjë për rivalitet dhe as për mendje madhësi. But in humility, consider others better than yourselves. Por me përulësi, secili ta çmoj tjetrin më shumë se vetveten. The Apostle Paul says later in that same chapter, Më vonë në të njëjtin kapitull apostulli Paul thot kështu: do everything without complaining or arguing. Bëni çdo gjë pa u ankuar dhe pa kundërshtime. And Abraham looks at Lot and says, Dhe Abrahami pa Lotin dhe tha: please let there no strife between you and me. Take whatever land you want. Të lutem let mos ketë mos marrëveshje mes nesh. Merr tokën që ti dëshiron. By the world's standards, Abraham would be looked upon as a fool. Sipas normave të botës, Abrahami duket si budalla. By the world's standards, Abraham was stupid to be generous with a selfish man like Lot. Sipas normave të botës, Abrahami duket budalla që u tregua kaq bujar me një njeri egoist si Loti. But wait a minute. Por prit një minutë. God promised the land to Abraham, not to Lot. Perëndia ja premtoi tokën Abrahamit dhe jo Lotit. That's exactly right. Kjo është krejtësisht e drejtë. Please listen carefully. Ju lutem më dëgjoni me kujdes. When God promises you something, it is guaranteed. Kur Zoti ju premton diçka, ajo është e garantuar. You don't have to stand up for your rights. It is guaranteed. Nuk keni pse të ngriheni për të drejtat tuaja. Ato janë të garantuara. You don't have to quarrel. It is guaranteed. Nuk keni pse grindeni. Është e garantuar. You don't have to fight over it. It is guaranteed. Nuk keni pse ziheni për të. Është e garantuar. You don't have to fight over appearances. It is guaranteed. Nuk keni pse ziheni për atë që duket. Është e garantuar. You don't have to worry about results. It is guaranteed. Nuk keni pse shqetësoheni për rezultatet. Është e garantuar. That is why you can afford to be generous. Ja pse mund të jeni bujar. Why? Përse? Because God granted you His promises. Sepse Perëndia ju dha fjalën. No selfish Lot would rob Abraham of that which God was going to give to him. Egoizmi I Lotit nuk mund të vidhte dot atë që Zoti do t'i jepte Abrahamit. So, what does Lot do with this generous offer? Pra, çfarë bën Loti me këtë ofet bujare? Lot's eye became the binoculars of his heart. Sytë e Lotit bëhen dylbit e zemrës së tij. Let us read verses 10 and 11 of Genesis 13. Le të lexojmë vargjet 10 dhe 11 tek Zëna fillat 13. Atëherë Loti ngriti syt dhe pa tër fushën e Jordanit. Para se Zoti të kishte shkatruar Sodomën dhe Gomorën, ajo ishte e tëra e uitur deri në Coar, si kopshti I Zotit si vendi I Egjiptit. Kështu Loti zgjodhi për vete tër fushën e Jordanit dhe filloi të zhvendos drejt lindjes çadrat e veta. Kështu u ndan njëri nga tjetri. In his selfish greed, Lot grabs the well-watered plains of the Jordan. Në lakmin e tij egoiste, Loti rrëmbeu fushat pjellore plot ujë të Jordanit. But in his desire to grab the best for himself, it led him to his downfall. Por dëshira e tij për të marrë për vete më të mirën e çoi drejt rënies. Let me tell you something about the eye gate. Më lejoni t'ju them diçka për portën e syve. Covetousness enter our minds through the eye gate. Lakmia hyn në mendjet tona përmes portës së syve.
Lust enters our minds through our eye gate. Epshi hyn në mendjet tona përmes portës së syve. Greed enters our minds through the eye gate. Ambicia hyn në mendjet tona përmes portës së syve. Eve saw that the fruit of the tree was appealing to the eye, and the rest is history. Eva pa se fruti I pemës ishte tërheqës për syrin. Pjesa tjetër është histori. Achan, the son of Carmi in the book of Joshua, saw the forbidden golden mantle and he coveted. Akani, biri I Karmit në librin e Josueut, pa arin e ndaluar dhe të mbuluar dhe e lakmoi. He took it and hid it in his tent. Ai e mori dhe e fsheu në tendën e tij. And it resulted in his death and his family's death. Dhe si përfundim vdiq së bashku me familjen e tij. David saw Bathsheba and she was beautiful in appearance, so he killed to get her. Davidi pa Batshebën dhe bukurinë e saj, kështu që vrau për ta bërë atë të vetën. No wonder Jesus tells us Nuk është çudi që Jezusi na thot in Matthew chapter 6 verse 22, tek Mateu kapitulli 6 vargu 22. the eye is the lamp of the body. If the eyes are good, your whole body will be full of light. Syri është llamba e trupit. Nëse sytë tua janë në rregull, gjithë trupi do të mbushet me dritë. When I was a little boy in Sunday school, we used to sing a song that goes something like this. Kur isha I vogël në shkollën e së dielës, këndonim një këngë që ishte pak a shumë kështu. Oh, be careful, my little eye, what you see, what you see. Syri im I vogël, ki kujdes çfarë shikon. There is a God in heaven who is watching all the time. Është një Zot në qiell që sheh gjithë kohën. Oh, be careful, my little eye, what you see. Syri im I vogël, ki kujdes çfarë shikon. What enters through your eye gate, if you gaze at it long enough, it will become your undoing spiritually. Ajo që hyn përmes portës së syve do të ndikojë jetën tuaj frymërore. Be careful of what you read. Ki kujdes çfarë lexon. Be careful of what you watch. Ki kujdes çfarë shikon. Be careful of what you covet. Ki kujdes çfarë ti lakmon. Be careful of what you desire. Ki kujdes çfarë dëshiron. Be careful of what you long for, Ki kujdes çfarë kërkon. because God may just give it to you. Sepse Perëndia mund t'ju ja jap ashtu pa pritur dhe pa kujtuar. No matter how attractive and pleasing to the eye it may be, Pavarësisht se sa tërheqëse dhe e këndshme mund të duket për syrin. if it is inconsistent with the Word of God, Nëse është e papajtueshme me fjalën e Zotit, you are better off to close your eyes and get yourself a walking stick. më mirë mbyllni sytë dhe gjeni një bastun. Lot looked over the well-watered valley of Jordan, and it reminded him of Egypt. Loti pa luginat pjellore dhe të ujitura mirë të Jordanit dhe u kujtua për Egjiptin. Lot may have left Egypt, but Egypt and the glamour of Egypt never left Lot. Loti ishte larguar nga Egjipti, por Egjipti dhe magjepsja e tij nuk u larguan kurrë prej tij. So he grabbed for the green spot without showing any responsibility toward his generous uncle. Kështu që ai rrëmbeu tokën më të gjelbër, duke u treguar I papërgjegjshëm me xhaxhain e tij bujar. Lot was the type of person who was willing to sacrifice principles for possessions. Loti ishte një njeri I gatshëm për të sakrifikuar parimet e tij për të zotëruar gjëra. He was willing to sacrifice love for lust. Ai ishte I gatshëm të sakrifikonte dashurinë për lakmi. He was willing to sacrifice the master for materialism. Ai ishte I gatshëm të sakrifikonte mjeshtrin për gjërat materiale. The Bible tells us in Genesis 13:13, Biblia na thot tek Zanafilla kapitulli 13 vargu 13, now the men of Sodom were wicked and were sinning greatly against the Lord. tani burrat e Sodomës ishin të dobët dhe kishin mëkatuar shumë ndaj Zotit. But that did not make any difference to Lot. Por kjo nuk përbënte ndryshim për Lotin. Lot probably thought it was an opportunity to witness to them about the God of Abraham. Me sa duket Loti mendoi se ky ishte një shans që t'u dëshmonte atyre për Zotin e Abrahamit. My listening friends, here is a principle that I do not want you to miss. Dëgjues të dashur, këtu shohim një parim që nuk dua ta humbisni. If you select and choose to become familiar with the wicked environment, thinking that you can change that environment, Nëse zgjidhni të familiarizoheni me një mjedis të dobët dhe të mbushur me mëkat, ka shumë mundësi që ndërsa mendoni se mund të ndryshoni këtë mjedis, most likely you will be changed by your surroundings rather than you changing it. mund të ndodhë që të ndryshoni vetë në vend që të ndryshoni mjedisin. Let us read verses 14 to 17
of Genesis 13. Le të lexojmë vargjet 14 dhe 17 të Zanafillës 13. Dhe Zoti i tha Abrahamit mbas ndarjes së Lotit prej tij: "Ço tani sytë tu dhe shiko nga vendi ku je drejt veriut dhe jugut, drejt lindjes dhe perëndimit. Çohu në këmbë, bjeri rreth e qark vendit, sepse unë do të ta jap ty." Our lives are full of choices, Jetët tona janë të mbushura plot zgjedhje. and we often choose what looks good to us. Dhe shpesh ne zgjedhim atë që duket e mirë për ne. But horror of horrors of what looks good to you and does not look good to God. Por është fakt se ajo që duket mirë për ju mund të mos jetë e tillë për Zotin. What God chooses may not look glamorous. Ajo që zgjedh Perëndia mund të mos duket magjepsëse. It may not appear good to the flesh. Mund të mos duket e mirë për mishin, But you can be sure it will be the more excellent choice. por ju mund të jeni të sigurt se kjo është zgjedhja më e mirë. Lot goes into Sodom and he stays outside the gate for a while, hesitating to go in, but then he moves right in there. Loti shkoi në Sodom dhe qëndroi jashtë saj për pak kohë. Qëndroi tek porta duke hezituar që të futej brenda, por më pas u vendos pikërisht aty. Some of you are living in the tent outside the gate of Sodom and Gomorrah. Disa nga ju po jetojnë në çadrat jashtë portave të Sodomës dhe Gomorës. Some of you are camping so close to the forbidden city. Disa prej jush janë vendosur shumë pranë qytetit të ndaluar. Some of you are sitting at the gates of sin, and what you need to do is run back to Bethel. Disa nga ju janë ulur në portat e mëkatit, ndërkohë që në vend të kësaj do të bëni të mirë të ktheheshit në Bethel. Because the odds are that you will enter its city as Lot did. Sepse ka mundësi që të hyni në qytet ashtu si Loti. Abraham did the same thing when he left the promised land. Abrahami bëri të njëjtën gjë kur u largua nga toka e premtuar. First he went to the Negev and then he went to Egypt. Në fillim shkoi në Negev dhe më pas në Egjipt. Lot goes in and he becomes success overnight. Loti hyri dhe u bëi suksesshëm qatë natë. And the Bible tells us that he was tormenting himself every day in Sodom. Dhe Biblia na tregon se në Sodom ai e torturonte veten çdo ditë. He knew he did not belong there, but he stayed there. Edhe pse dinte që nuk i përkiste këtij vendi, qëndroi atje. He knew that this wasn't the place for a man who knew the living God. Ai e dinte se nuk ishte ky vendi për dikë që njihte Zotin e gjallë, But he wanted to succeed at any price and to get ahead in life. por dëshironte t'ia dilte mban me çdo kusht dhe të ecte përpara në jetë. Until a disaster struck and his uncle had to risk his own life to rescue him. Derisa e goditi një fatkeqësi dhe xhaxhait të tij u desh të rrezikonte jetën për ta shpëtuar. There are a number of principles in this chapter that I want to give them to you as I conclude. Në këtë kapitull shohim një sër parimesh që do t'ju jap ndërsa përfundoj. First, Së pari, always return to the place of your failure to receive the Lord's forgiveness. ktheuni gjithmonë në vendin e dështimit për të marrë faljen e Perëndisë. Second, Së dyti, be magnanimous in dispute because God keeps his promises to you. jini largpamës në diskutimet tuaja sepse Perëndia mban premtimet që ju ka bërë. Thirdly, Së treti, let God make the choice for you. lejoni që Zoti të zgjedhë për ju, Because what you see is not always what you get. sepse ajo që shihni nuk është gjithmonë ajo që merrni. Fourthly, Së katërti, don't get friendly with the wicked environments because it can get you before you can get it. mos u miqësoni me ambiente të këqija sepse ato mund t'ju ndryshojnë përpara se t'ju ndryshoni. It is my prayer that you would learn and understand these principles. Lutem që ju t'i kuptoni dhe mësoni këto parime. Until next time, I wish you God's richest blessing. Deri herën e ardhshme, Zoti ju bekoft të gjithëve. Të dashur miq, këtu ka ardhur fundi edhe emisioni ton për ditën e sotme. Unë ju falenderoj që keni qëndruar me ne dhe mos harroni të na ndiqni herën e ardhshme, ku në qendër të programit ton do të vazhdoj të jetë Abrahami. Në programin ton të erës së ardhshme do të flasim për frikën. Secili prej nesh në një situatë apo tjetër përballet me të. Frika nuk vjen njësoj dhe në të njëjtën kohë tek secili prej nesh. Frika e dështimit për shembull i pengon njerëzit të arrijnë potencialin e tyre të plot. Frika nga kritikat i pengon disa njerëz të përmbushin gjëra që ja vlejnë. Frika nga e panjohura i detyron disa njerëz të qëndrojnë në kufijtë e asaj që është e rehatshme apo e zakonshme.
Ndërkohë që frika e paarsyeshme i mbërthen disa njerëz në një gjendje konstante paniku dhe rrëmuje. Por jo çdo lloj frike paralajmëron një fatkeqësi. Disa lloje frike vijnë pas një suksesi të madh. Pikërisht kjo lloj frike preku edhe personazhin ton, heroin e besimit, Abrahamin. Ndaj do t'ju ftoja miq të qëndronit me ne në programin ton të herës së ardhshme. Jam e bindur se mësimi do t'ju ndihmojë shumë. Në fund do t'ju kujtoja se ne mirpresim letrat dhe emailet tuaja në adresë të programit ton: Radio 7, Kutia Postare 2914 Tiranë, ose me email në adresën rrshtatklab@yahoo.com. Po kështu ju mund të kërkoni edhe një kopje të librave të Dr. Jusef, si të gjesh gëzim dhe 7 hapat. Me shumë kënaqësi ne do t'ua dërgonim një kopje. Deri herën e ardhshme, bashkë miru dëgjofshim.